Shqipëria ka të gjitha potencialet për të prodhuar 100% energji të rinovueshme, duke u bërë një superfuqi e kësaj lloji energjie. Vlerësimi është i kryeministrit Sali Berisha, i cili në forumin e investimeve për prodhimin e energjisë hidrike në Shqipëri, organizuar nga Bergj, tha se vendi ynë i ka mundësitë që të ecë në një rrugë jeshile gjatë zhvillimit të tij. Shqipëria ka të gjitha mundësitë për të ecur në një rrugë jeshile të zhvillimit të qëndrueshëm. Ka të gjitha mundësitë dhe potencialet që në këtë zhvillim mos bëj hapa të gabuara. Një nga mundësitë më të mëdha të këtij vendi janë potencialet e jashtëzakonshme të saj për energjinë e rinovueshme. Kemi mundësi të bëhemi një vend me 100% prodhim energjie të rinovueshme dhe eksportues i saj. Kemi mundësi të vërtet reale të jemi një superfuqi e vogël energjisë së rinovueshme në rajon. Kemi të vendosur të bëjmë gjithçka të ecim në këtë rrugë. Kryeministri paraqiti të gjitha investimet e bëra në fushën e energjisë hidrike, duke deklaruar se deri më tani janë investuar afro 650 milionë euro, ndërsa janë në projekt dhe shumë investime të tjera që pritet të vijnë në jetë në këtë sektor. Rezervat ujore të vendit janë shfrytzuar më pak se 1/3 e tyre. 2/3 presin për të shfrytzuar. Qeveria shqiptare ka firmosur 110 kontrata për rreth 300 hidrocentrale. Janë investuar në hidrocentralet e vendit rreth 650 milion euro. Qindra milion të tjera janë në investime sipër. Një nxitje e rëndësishme për investimet sipas kreut të ekzekutivit ishte dhe miratimi i ligjit për koncesionet e hidrocentraleve. E në këtë pikë ai garantoi investitorët se qeveria e tij është e vendosur të adoptojë standardet më të mira dhe të vendosë kuadrin regulator më nxitës për suksesin e projekteve të tyre. Forumi i investimeve për prodhimin e energjisë hidrike është i pari i këtij lloji i zhvilluar në Shqipëri. Në të morën pjesë investitorë që zbatojnë projekte në fushën energjetike në vendin tonë, investitor potencial në këtë fushë, kompani në fushën e inxhinierimit, përfaqësues të institucioneve financiare shqiptare dhe ndërkombëtare.